ka ministra, ka zyrtar dhe funksionar të drejtësisë, drejtues grupeve dhe bandas kriminale që investojnë miliarda në Shqipëri. Për të investuar në Shqipëri miliarda, kush duhet të marrësh leje? Kush duhet të të lejojë? Kush duhet të jap bekimin për të firmos? Edhe këtu, tek struktura e posaçme, për shembull, një gjë që zhvillohet në Belgjikë aty, ku ka të pandehur të shumë shqiptarë, qoftë qopja, qoftë është vrasjes, që në Elbasan, për shumë, se di mirë që janë një sagë e madhe vrasjes. Spahiu, që është real. Po mirë, ka vrasje të tjera, qoftë ke Çami, Blikaj, Alikaj e tjerë, që janë shuar familje. A hetojnë këta? Struktura e posaçme ka dosje të krimit organizuar, të trafikut të drogës, të biznesmenëve. Kemi biznesmenë që janë lidhur me qeverinë, të cilët janë atje për trafik droge. Në strukturën dosje. Për ta përmbyllur, për ta përmbyllur E gjitha kjo kërkon një lëvizje emergjente të mbar shqiptarëve. Ajo çfarë lajmëron Rama, është një diktaturë e re, pra zdrafti një diktature të re i lexuar nga kryeministri i vendit sot. Ku më pak liri shprehje, më pak liri fjale, më pak media, më shumë prezencë të qeverisë dhe të pushtetit, siç theksojnë në media, më pak prani të opozitës pikërisht në qasjen e saj. Kërkoj që të hishte dhe ndryshimet kushtetuese, se këtu ka fjalën e opozitës në parlament dhe të shfrytëzohej më shumë. Përpjekja e Ramës është që të shfuqizojë tonenet për shpërdorim detyrë dhe shkeljes barazisë në tendrave, është duke kërkuar një amnesti për veten. Dhe fitimi i terrenit tek institucionet e Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor për të pretenduar marrjen në ndikimin tek struktura e posaçme, ndikimin i cili ka humbur te BK-ja. Nuk do ta ketë. Ky kryeminist do të jetë i pandehur shumë shpejt. Nuk e ka më. Do të jetë i pandehur shumë shpejt. Nuk do të ketë mundësi të zbatojë asnjë nga këta nene diktatoriale për shqiptarët. E fundit shkurtimisht të lutem, po kërkon zoti Rama mbështetje tek Europa, më shumë se sa te Amerika, duke e parë situatën. Rama po kërkon azil. Po kërkon një vend ku të largohet. Se ka folur gjithë ditën sot për integrimin e Shqipërisë me Shqipërinë Europiane. Ai do të integrohet diku dhe mos atrazojnë. Është duke kërkuar azil për vete. Tani për gjendjen ku janë dosjet, jo nuk është shaka fare. Gjendjen ku janë dosjet. Hetimet e shumë organizatave kriminale dhe trafikut të drogës dhe bandave, ku emri i tij qarkullon më shpesh se shishet e ujit, e plastikat e hedhura. Ai po kërkon një vend për të negociuar, kërkon azil.